Mirëmëngjes Delfina, mirëmëngjes për gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Patyshim që është një emocion pasi që gjithë ta tani do i shohim shumicën e prej tyre. Kam pas rastin që të luaj bashkë me ta, por si do që tjetë, unë zgjodha mikrofonin, këta zgjodhën fushën e blerët, po një e mirë e kemi që gjithë punojnë në të mirë të Kosovës. Si do që tjetë, jemi në një prej vendeve ku mbledhët zakonisht të përfaqësuesja jonë. Ne fillimisht do të bisedojmë me selektorin i cili është, po e quajmë kështu shtruajtës detyre, por ndoshta me rezultatet mira, ndoshta edhe mund të ri pse jo, është ky Muharrem Sahiti, i cili do të na tregoj më shumë rreth përgatitjeve që Kosova po i bën ndaj ndeshjes me Letoninë që do zhvillohet të nënën. Interesantja ose veçoria e kësaj ndeshje është padyshim që është ndeshja e parë që do të luhet në Kosovë, saksisht do të luhet në Mitrovic, pat luajtur më herë ndeshja me Haitin, mirë po pas këtyre ciklit kualifikues është hera parë që do ta zhvillojmë në ndeshje në tokën tonë. Si do që tjetë, pra mi e kam Muharrem Sahitin, të cilin e falenderojmë shumë, që do shta i kemi ty pak regullat, pasi si shdijet ka regullitaret janë tani më në mëngjes, zëri Sahiti falenderit shumë në emër televizionit. Falenderit edhe nga ju për respektin, asë më te për nga ju personalisht që kini qenë futbolist dhe nuk mund t'ju refuzojmë për ofertat të tila. Si do qovë përshëndetje RTK, ose ma mirë me thonë mirë mëngjes, pasi është dhe mëngjezi. Jemi në ambjentet, si që thate dhe ju, në hotel Emerald, ku vërtet kjo hotel në ofron kushtet jarë zakonshme. Thotë lojtarët e njën vetën jarë zakonshme dhe tu po më bomit të gati për gjithë me letën një që kemi të vonën. Fillimisht, në tërgoni trajnerë cilja është gjendja fizike dhe psikike e ekipet? Mirë, fatë mirësisht, dhe thotë edhe për kundër mungesave që kemi, pikrish për shkak lëndimit, e që më është publike që ata lojtarë nuk mund t'i ndimojnë këtë të ndeshje e Kosovës, të tjerët ata që jënë këtu prezent, gjendja tyre shëndetësore është jarëzakonisht e mirë, dhe thotë nuk kemi probleme, gjithë janë 100%, tash në mbetet ne vetëm të punojmë edhe të përgatitemi ndeshjen për të hanën. Trajner, ti ke qenë pjesë edhe selektorë gjatë viteve 2005-2006, pastaj gjithashtu punën me selektorin, e selektorin tashmë po e quajmë Albert Bonjakin. Të regam qëfar punë është bërë gjatë këti viti kur ne edhe jemi pranu? Në futbol është një thonje shumë e vend që e pëlqej shumë, kur thuhet në futbol e fiton ato që investon, jo ato që e dëshiron. Është investu në këtë drejtim në Kosovë, po me dojnë punën që është do me këta djemë, ardhja këtyre djemë, edhe shumë shpejt pritët që të kene edhe rezultate. Po si do qoftë, do të me pasë besim të këta djemë, cilët fillimisht e kam pranu ofertën, dhe me pas taj po vazhdojmë, kontribuojmë për Kosovën. Edhim kualifikimet si kanë nërjedhë, kanë shku, por që ne imi të knasht me paracitin e këtyre djemë. Këta djemë i do të dhe pak kohët për forcohën mirë edhe Kosova sigurisht do të ketë edhe fitore. Trener, cila është, pasi jemi para një ndeshje misionën, dështa edhe mund të flasim pak më shumë, cila është pika e fort e përvasusës tonë, po edhe ajo e dëpta që ne duhet të përmisohemi shumë? E para, e forta, shumë tjesht, e forta është ata që jënë djemë të ri, të të futbolisë shumë perspektivë, talent, me një kreativitet jashtë zakon shumë. Pika e dopt është ajo që tamë mos eksperienca, pa përvoja këtyre djemë. Unë besoj shumë këtë skuadrë që në të ardhmen, kur të efitojnë atë përvojnë eksperiencen, do t'jenë gjendje për balën edhe me konkurentëve edhe ma të fëqishëm. Po si do qoftë, i thash dy elemente, dy fakte që deri tash në kam për qelë, tash në betet pas kualifikimeve, kemi kundërshtar t'ilë qëfare është Letonia, që nga se me këto skuadra, këta futboliste fitojnë për vojnë. Kështu që këto dy elemente i përmena, po si do qoftë, po besoj që shumë shpejt do t'a fitojnë për vojnë edhe do t'jenë nivellin e mirë.
Të kthehemi tek ndeshja e të hënës, mendon që do ta realizojnë fitoren e parë? Është as subjektive kështu si pyetje ndaj trajnerit, se gjithë kemi dëshirë, po cila është disponimi? Do të luajmë lojë sulmuese? Na prezantosh diçka para ndeshjes? Gjithsesi ne shkojmë për fitore. Tash shoh edhe disponimin e futbollistëve, mënyrën se si po punohet, mënyrën se si do t'i qasemi lojës. Definitivisht do të bëjmë lojë sulmuese, po pa e nashkaluar edhe fazën defanzive, nga se sot gjitha përfaqësuesit po dinë me lojë futboll. Nga se mos na mashtron Letonia, nga se në rang listë është para neve, po unë mendoj që e kemi kualitetin për me fitu ndeshën. Futbolli është një paparashikueshëm, ne shkojmë për me fitu ndeshën. Të njëjtën qëllim e ka edhe Letonia për me fitu ndeshën, po sidoqoftë atmosfera që është, ta djem qysh po i shofune që janë mbushën plot energji, nga se, e këmë thonë edhe maheret, 80% e këtyre lojtarëve që kemi, asnjëherë nuk kanë pasur rastin të luajnë për në Kosovë, do të thotë paraqitjet e tyre kanë qenë qoftë në Shkodër, qoftë në vende tjera, po asnjëherë nuk kanë pasur rastin që të luajnë në Kosovë para shikuesve të vet. Prandaj kjo është një motiv shumë i madh për këta futbollist, plus kur e shtomi edhe aspektin sportiv, atëherë po besoj që do ta fitojmë lojën. Trener, parë në fund se është duprit Miloti edhe Suadi, me qëfar formacioni do luajmë të hëna, që se mund nga zbëllësh për televizionin publik? Halo, nuk i di asu në deri të hëna, në kështu që mbetet këto ditë që punojmë ne, të shofëmi se cilët lojtarë janë gjendjen aktuale më të mirë, edhe do të startojmë me ta. Janë disa që mos tem nuk mund paramendohet për pasimësja pa këta futbolist, po si do qoftë edhe ju e dinit cilët ata mund t'jen startu. Si do qoftë ata që jënë, gjithë këto jënë startu, ata që jënë këto gjithë mundën me qenë në rezervë, po si do qoftë formacionit do të caktohet ditën e lojës. Unë falenderoj shumë, po shkojmë tek Miloti edhe tek Suadi, falenderoj shumë. Falenderoj. Të ndëruar shikues, po vazhdojmë kështu me Milot Rashicën, lojtarin e Vitezës, lojtarin e ri të talentuar, njëkohësisht e kemi edhe Suadin i cili është ardhja me ri. Milot, përshëndetje, faleminderit shumë që pranove të bisedosh me ne. Tregom si ka qenë kjo eksperienca jote gjatë këtij viti në përfaqësuesin e Kosovës. Po, normal, kësi përfaqësuese e re ka pasë shumë vështirësi, po ne kemi jep maksimum në çdo ndeshje, pavarësisht nuk jena të kënaqur me rezultatet, po kemi provu në çdo ndeshje me jep maksimumin, edhe po shihet që në çdo ndeshje jemi rritë si ekip, edhe besoj që në të ardhme shumë të aftër, kena me pasë edhe ma shumë sukses. E pyeta trajnerin Milot, cila ka qenë pika e fortë edhe e dëpë, po e quajmë, të Kosovës, cila mendon që është pika shumë e mirë edhe që e dëpta që ne duhet përmirësohemi? Po, për dëpt, ma konkretisht nuk po di çka më thonë, pasi ina kemi qenë gjithë lojtarë tri edhe nuk e kena njohë mirë njëri tjetrin, për ata dhe kena pas probleme, po e mira është që jemi gjithë gati një moshë dhe mund të rritmi së bashku, do më thonë të bu ndeshje edhe me bu lojna sa më të mira. Çka bëhet për ndeshjes hënës? Do ta shënosh golin e shumë pritur për Kosovën? Po, nuk ka lidhje as në ajo ne dikush tjetër, kryesorja është ndeshja e parë në Kosovë pas shumë vjetëve. Kryesorja më fitu ndeshjen edhe më gëzu të gjithë ata që na përkrahin gjithmonë. Unë falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, pranë meje kam një talent futbollit, padyshim një lojtar i cili ka luajtur jashtë, duhet cekur që ka qenë pjesë akademisë së Marseille të Francës, pra me Suad Sahiti, ardhja më e re në përfaqësuesin e Kosovës, njëkohësisht lojtar i Skënderbeut të Kosovës. Suad, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ngrënat mëngjes, që kanë regull, një zhu mirë? Po, në gjithë që kanë regull, mi, faleminderit. Dhe të regom, fillimisht, që është ndjenja, kur këndru edhe përfaqësuese, tri përfaqësuese ki pas dhe me tash duke që tash jera atu, të rëgëm që la ndjenja me lujtë për vendit të. Po normal, kemi qenë në kontakte me përfaqësuese në Kosovës dhe kur kemi dalë të bisedojmë, kemi marë atë
përgjigjen e duhur se çfarë duhet të bëj. Normalisht është ndjenja veçantë që të përvacësh vendin tënd, përvacësh në Kosovë dhe është një ndjenjë shumë e mirë që të jem në prani të këtyre vetarëve, këtyre stafit të përvacësh të Kosovës. Mendon që ka kualitet kjo përvacësuese? Mendon që duhet përmirësuar edhe në shumë aspekte? Po normal, ka kualitete shumë të mira, sepse ke gjithë lojtarët janë me eksperiencë shumë të mira, me eksperiencë shumë të madhe të futbollit. Mirë po, më merë menë që ju duhet pak kohë që të kombinohet ekipa dhe shumë shpejt do vinë edhe rezultatet pozitive, sepse kemi një grup mirë dhe një staf mirë dhe besojmë në rezultatet sa më të mira, pozitive. Pra të deputosh të hënën? Po normalisht, ajo është në pyetjet e trenerit, mirë po, unë duhem i gatshëm për çdo sfidë dhe atë jale trenerit se çfarë do mendonaj, mirë po, do ishte mirë që deputojmë, sepse vetëm është një ndecje miqësore dhe jam i gatshëm për çdo sfidë që mund të jetë në ndeshjen e të hënës. Më falenderoj shumë, faleminderit. Të ndëruar shikues, ishim edhe bashkarisht me Milet Rashicën, njëkohësisht edhe me Suat Sahitin, me të cilët realizuam një intervistë të shkurtër. Ky është momenti kur lojtarët në orën 9 fillojnë ditën, do të fillojnë me mëngjes, më pastaj vazhdojnë me analizat të ndryshme dhe me mbledhje të cilat i kanë gjatë ditës duke analizuar kundërshtarin. Pastaj në orën 15 ose në orën 14:30 më saktësisht udhtojnë drejt Drenasit ku zhvillohet treningu i tyre me të cilin gjitha ato në mbledhje që diskutohen atje vetëm edhe implementohen dhe kështu vazhdon deri të dielën kur në vikend fillon ai regjimi si i dhomave por edhe regjimi i përgatitjes që sa më mirë të paraqitet Kosova të hënë. Në këndeshje pa dyshim që Radio Televizioni i Kosovës do ta transmitoj. Delfina, kaq nga hotele me radhë këtu në Prishtinë, unë falenderoj shumë, po besoj që kemi sjell diçka interesante sot se si funksionon përfaqësuesja jonë para një ndeshje, po shpresojmë shumë që do të realizojmë fitoren e parë që do ishte edhe historike pasi që për herë të parë po e zhvillojmë këtu në Mitrovicë, me shpresë që shumë shpejt të realizohet projekti i madh i një stadiumi dhe njëkohësisht edhe renovimi i stadiumit të Prishtinës. Delfina, zhvëdhet linja për ju.